Vendimi i arbitrajit nga dhoma ndërkombëtare e tregtisë që dënon kompaninë ruse të gazit Gazprom me 230 milion euro ndaj kompanisë austriake të gazit, e lë Austrinë jashtë tregut rus. Nisur nga kjo që prej kësaj të shtune, Rusia pezullon dërgesat e gazit duke sinjalizuar një herësh një fund të shpejt të flukseve të fundit të gazit të mbetur nga Moska në Europë. Ky pezullim do të thotë se Rusia tani do të furnizoj vetëm vëllime të konsiderueshme gazi për Hungarinë dhe Slovakinë, në kontrast të plot me dekadat e dominimit që e pan ato të plotësonte 40% të nevojave të BE-s për gaz për para pushtimit të Ukrainës nga Moska në vitin 2022. Austria është vendi i parë i Europës perëndimore që bleu gazin rus kur Bashkimi Sovjetik nënshkroi një kontratë gazi në vitin 1968, vetëm disa muaj para pushtimit sovjetik të Çekoslovakisë, dhe është një nga vendet e pakta të BE që varet nga gazi rus. OMV tha se është duke u përgatitur për ndërprerjen eventuale të gazit rus dhe se ende mund të dërgoj gaz për klientet e saj, duke importuar nëpërmjet Gjermanisë, Italisë dhe Holandës. Pavarësisht kësaj, sipas kancelarit Karl Nehammer, Austria do t'i përmbahet politikës së saj për Ukrainën pavarësisht ndalimit të dërgesave, duke shtuar se vendi i tij ishte i përgatitur për këtë eventualitet me rezervat të mjaftueshme.